Mirëmëngjes dhe përshëndetje për gjithë ju teleshikues që ju duhet na ndjekur nëpërmjet ekranit Ora News. Ka ardhur momenti për të gatuar. Merr një lapsin edhe dhe shënoni këtë gjithë të përbërës që unë sapo do të them. Sot do të bëjmë një specialitet me peshë barbun, ku përbërësit janë. Është peshë barbun, është galeta, është ara, është bajame, është panxhari dhe kungulli. Të gjithë këto përbërës i kemi të ndërtuar në një recetë. Një peshë barbun të shefit. Atëherë dua të përshëndes si gjithmonë Aveksin me produktet e tij me vajin Altis, me vitamin, me vajin Flora dhe me salcën Pelargos. Dua të përshëndes vezën Reas që gjithmonë e pranishme këtu te ne. Falenderoj vezën Reas. Si gjithmonë Eco Market që na bën të mundur të gjitha produktet që ne kemi në tavoli dhe si gjithmonë Sarë që ne kemi peshk. Për gjithë teleshikues, dua t'ju sugjeroj dhe t'ju them që të shkoni te peshmuli tek pazari i ri. Është një markato peshku e mrekullueshme, aty mund gjeni të gjitha llojet e peshkut që keni dëshirë për të gatuar në shtëpi. Dhe falenderojmë Mulin, zotin Muli që na bën të mundur të produktet me peshk. Atëre, pa humbur kohë fillojmë me radhën e parë të punës. Marrim tepsin, i kemi vënë 1 letër furre. Dhe çfarë bëjmë? Marrim peshkun barbun. E kemi, e kullojmë. E heqim, që në shampur. Dhe me kujdes, marim kartofë peceta. I ditim lagështirë. Peshkut barbun. Me kujdes, tashme marim arat. I ngjeshim arat. Falem tu që kamerë ta fokusoj. Arat. Një të gjithë do bëjmë dhe me bajamet. Do t'i përzijem. Dhe aty ne do të kalojmë peshku dhe da vendosim në furt me temperaturën 200 grad. Më falë 150 grad për 10 minuta. Ja. Është një gjë fantastike. Atërë, me kujdes marim pjatën, shtojmë arat. Marim bajamet. Fillojmë dhe me bajamet. I shtypim me thikën. Dhe dhe bajamet, i kalim këtu. Kjo është rralla par e punës. I përzijem të gjitha bashk, ara dhe bajamet. Marim galetën, bukën, e gri, dhe i përzijem. Tashi, me kujdes, fshim pak vëmë. Shumë ba ara, për ju që nuk në kërë ndjeru që nga fidimi, ara, bajame dhe pak buk e thatë. Shtem kripën, piperin e zi. Unë duat të falenderoj për vëmendjen që më kushtoni, ditë për ditë, me recetat që unë servirë këtu për ju. Shkoni ba, me kujdes, barbunin, peshun barbun, e ngjeshi mirë. Dhe me kujdesi që kemi peshku e vendosim në letrën e furës. Të njëjtën gjë bëjmë me të gjithë peshit. Me kujdes. Si që kemi këtu, i vendosim në furë. Hapim temperaturë. 100 gradë. Dhe i lëmë këtu. Ndërko, meri me radhën tjetër të punës. Heqim gjyra që rrugna në elojten. Marim ujnë që da kemi gati. Dhe, i lehëm tu, që dhe
me panxarin. Shumë, panxar. Në bëjmë një krem panxarin dhe kalemi në procesin sote. Eqire me kujdes. Të gjithë panxarin, të eqim që kamera të fokusoj. Ndërko, si që kemi, i heqim dhe likurën, lezim zjarin, dhe kalim në procesin sote për gjithë të reshikonës. Vajnë në dhejtë altis, panxari bëhet shpejt, kubike, edhe tjetër këtu, kelim në tiga, tashmë kemi përfunduar gjysmën e punës për gjithë e zonja e zëtëri. Kjo ishte pak e shumë komplet vështësia e recetës tonë. Është një recet që ka panxarin nga që nga bën pis. Do të kombinojmë me kungur. Do të kombinojmë me arën në bajamësh. Një recet e ëmbël me frutat sata, një peshk i ëmbël. Tashmë fillim me procesin tjetër. Marim fungullin dhe fillim e qërem. Presim të. Marim. Thje, sa do t'i kalim në zgar, fungullin më të mdhej. Ta shumë qabim, i kemi kryuar bazamentin dhe fillim e të njëtë njëktu. Të tërën, dezin zjarën tjetër. Dhe edhim vajnë flora. Ndërko, zjedhim patë të gjarë më falin kungujt. Do në gjisin të dhe ne parnejmë bëmë ka shumë. Nuk di përdorim të gjitha, një pjesë të tërë. Shqim që i vëndin. Atere me kujdes, kalem në procesin sote. Panxarin, i shtem kripën, i shtem piperën e zi. Ja pra, furë, tiga, zgarë. Të gjitha këto procese teknologjike, të ofruar në një recetë të vetme, na ndiqni pra, na shkruani në adresën e Facebookut Ditere, në Ora News, ju do të merrni informacione se çfarë dëshironi. Ne këtu jemi të drejtë për drejtë me ju zonja e zotëri, pasi çdo gjë e bëjmë këtu në studion tonë, edhe në rast se nuk na ndenë ndonjë gjë e bukur ose na mund të na digjet ose mund të kaloj pak në zgjerje, nuk duhet në e vërë njëre për arsye se çdo gjë nuk jam qefim që të bëjmë tukë televizive, çdo gjë i atë regojmë dretë për së drejti. Të recetat të mija janë, si që kam thënë dhe në puntatat të kaluara, janë receta të testuara, janë receta të thjeshta. Ndërko që jemi duke folur me ju, zonja e zotri, panxari e po e kemi duke kaluar në procesin sotë, i kam edhur kripën piperën e zi, tashmë unë i edhë ujë. Dhe i le për të zirë. Ndërko, sa unë se arrova, kalë edhe në procesin sote, shohim tiganën dhe marim kungujt. Me kujdes. Marim një nga një kungujt. Vedem pak sa i vrasim.
i heqim. Marrë një kapë përse. Do thoni sa shpet u bën kungun. Bëjnë kungun shpet, për arsye se nga nxehtësia që ato skuqen, ato piqen deri në fund. Ja, pra, kalem kungut e tjerë. Heqim e kujdes kungut. Heqim e kungut tjetër. Shumë, një skuqje të letë. Shohim peshku. Hapim dhe pak temperaturën. Kthejmë kungullin e parë, kthejmë kungullin e dytë. Me kolegët e mi, si që kam thonë në putatët e kaluara, bashkë bisedoj gjithmonë, komunikimi në kuzhinë dhe tjetë primare, të gjithë kuzhinierët janë, të mirë, nuk ka asnjë kuzhinier të keqë, kemi që atë mësojmë nga njëri nga çdo kolegu jonë, kemi që atë mësojmë pasi zanati, kjo fushë që ne mbulojmë është e pa fund. Bashkëbisedimi me tjerët është fantastik. Të konsumojmë gjërat sa më në pak ndyrë, gjërat të reja në shijen tonë, se duke konsumuar gjërat të mira, mendojmë dhe mirë. Kjo është mendimi që mua më kanë thënë miqtë e mi, nga eksperiencat e tyre europiane dhe europian të ndryshëm, që kolegët e mi që ne bashkëbisedojmë, takohemi her pas here në seminarët të ndryshme, në eventet të ndryshme. Atëherë me kujdes, siç e patë panxhari ka përfunduar, ne shohim peshkun që mos na i rëmbej furra, shohim me pak, jemi në rregull, atëherë çfarë bëjmë? Kalojmë në procesin sotë panxharit. Më falni, kalojmë në mikser panxharit. E kalojmë. I kemi edhe kry piper të zi. Pandaj kemi për kubike që e të zi. Dhe nxehtësia vetë e bëndejnë në maksimum. Panxhari nga gjithë kolegët e mi, kuzhinier të bën pisë. Dhe në një kuzhinier që mund të përtoj, nuk e fut në menun e ti. Vedi më zbohet pisë. Në kujdes, tashmë, ne e kalim në mikse. Të një lukë e shtërë në pjatë. Kemi zjedhë të pjatanës të madhe. Me kujdes, marim fushën. I japim. Tashmë, si që kemi tu. E fshim pak pjatën. Një pjatë e thjesht. Tashmë me kujdes që bëjmë marim peshku. E kalim të. Shërbë, peshku ka përfunduar. E fikim. E vendosëm. Peshku. Dhe marim kungut. I rëtullojmë
kungut. Kungut të pjekur. Shurët se të stonë. Po i vjen fundi. Ju keni parë të gjitha proceset. Bëjmë si pas dëshirës kungujt. Marim kungujt më të mirë. Pasi kungujt është një nga perimet që bëhet shumë shumë shpejt. E vendosim një këtu. Shtojmë pak vaj altis. Dhe pjata jonë është gatë. Atëherë, për gjithë zonjën e zotërisë, kjo ishte pjata që unë përgatitja sot për ju. Mua nuk u ngri gjithë, thjesht për t'ju falendëruar për vëmendjen që më kushtuat. Mos u ndani nga ekrani Ora News, qëndroni në shoqëri të Gerit dhe të Stelës. Mirupafshim.